Kryetari i VMRO DPMN Christian Mickowski në një intervist për REL ka sqaruar se çfarë ka bërë mbrëmjen e 27 prillit kur është parë bashkë me turmat protestuese dhe maskat para kuvendit të Maqedonisë. Ai ka thënë se atë mbrëmje ka qenë para kuvendit, por se nuk ka hyrë në ambientet e brendshme. Atë ditë agjenda ime ka qenë në selinë e partisë dhe në vendin tim të punës në Elem. Kur kam parë turmat e tubuara, kam shkuar aty për të parë gjendjen dhe kam qëndruar në ambientet e jashtme dhe nuk kam hyrë brenda. Më pas jam kthyer në vendin e punës dhe kam shkuar në selim partijake, theksoi Mickowski. Ai duke komentuar dëbimin e diplomatëve rusë, tha se interesi shtetëror i Maqedonisë, por edhe i VMRO-DPMN-s, është antarësimi në Bashkimin Evropian dhe NATO. Lidhur me kthimin në kuvend, Mickowski tha se partia që drejton ai do të kthehet në derë të madhe dhe nëse vendos për kthim, atëherë në moment të parë ajo do të parashtrojë interpelancë ndaj qeverisë për punën e qeverisë, ku deputetët e kësaj partie do të arsyetojnë të gjitha keqpërdorimet dhe gabimet e shumicës në pushtet gjatë 10 muajve të kaluar dhe do të shohim se si shumica do të përgjigjet në ato gabime që ka bërë. Sipas kreut të VMRO-DPMN-s, ekzistojnë dy kushte për kthimin në kuvend, njëri është matematik dhe tjetri politik. Kushti politik mund të them se shumë shpejt do të tekalohet, do të plotësohen kërkesat tona, të cilat në drejtim paralel së bashku me bisedimet për ligjet reformuese që janë të rëndësishme për të ardhmen e shtetit, sepse neve na intereson e ardhmja dhe reformat në këtë shtet, deklaroi Mickowski. Ai anvizoi se shumë shpejt do të prezantohet edhe një dokument me kërkesa që do ju adresohen kuvendit, në ndërkohë LSDM-ja edhe njëri ka bërë thirrje VMRO-DPMN-s që të heq dorë nga politikat ndarëse dhe lideri i tyre të sqaroj pjesëmarrjen e tij në ngjarjet e 27 prillit.